epoka më e ndritshme e kombit shqiptar është lufta e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Kështu që nuk guxojmë asnjëherë me e harru luftën e pastër të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Djemt më të mirë edhe vajzat më të mirë të kombit që i kemi pas. Epoka e para natë e nëndës. Dhe më thonë, nuk është ketë e zezë. Sepse në momentin që na e harrojmë që ato, faktikisht kemi bo gabim historik. Gabim historik e cili nuk ka shansë me u falë. Sepse kom në ndëgju plët debate plët njerës. Plës të shmendur. Ata e për mu njerës të shmendur që dalën edhe flasin për shamull plët kom një debate edhe kondër luftës tonë. Plët dhe shumë. Me ta se avlen me umor. Epoka më e ndritshme e kombit shqiptar është lufta e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Po flas për kohët luftës. E tash, njerës të mënohen me dhe një, po kjo kohën luftë ka bo. Po flas shqip. Epoka më e ndritshme e kombit tonë. Këto le ta dini i madhe i vogël. Gjenerata që kanë me ardhë. Ka qenë koha e luftës. Ka qenë lufta e jonë shqiptare. E tash, çka ka ndodhë mas përfundimit luftës, ose cili bërë me problemet veta, me amelet veta, që saj ka vidhë, që saj ka borsh, gjyqjen ato, mërë në matë punë. Kështë që nuk gëzojmë asniherë, me e harru luftën e pastër të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Djemët më të mirë edhe vajzat më të mirë të kombit që i kemi pasë. Shumë ato familje dëshmorëve, shumë ai gjak që o derë për këtë Kosovë, edhe me fillu njerës me harru, absolutisht është gabimi më i madh që i bëhet këtij vendi, për arsye se ne na që jemi konë një pjesë, tash ata që po më shohin e din kush janë ata. Qërnata e vjetër që e kanë provu luftën, e kanë provu katrahurat, e kanë provu persekutimin, dhunimin e shumë nana dhe motrave tona, e vrasin e fëmijëve që i kanë bo pushtuesit sërbë, edhe me uqu tash një qërnat pak mere, që po kujtojnë që ka nëmëri, jashtë zakonisht të dojnë qashtë ajo, nuk e koptojnë, kështë që një porosie jemi, kështë më qenë për këti, për mestimi që unë shumë të ndërëun. Gjdo familje unë e ka obligim me eduku fëmit në shve, me ju tregu, jo me mësu me dalë me luftu, jo me mësu për urejti, po e ka obligim gjdo prind fëmit vetë, me ja tregu të kalurën tonë shumë, të lavdishme që kemi pas, po edhe shumë të dhimshme, sepse kemi dhonë shumë gjak për këtë Kosovë. Edhe shkollat, edhe komunat, jam të bo apel se sahere në për shumë mediume tjera. Zdo kryetari, zdo komunë në Kosovë e ko obligative, për du të beqen obligative, një herë një aftë. Ose më spasim bërë mundësi një herë një aftë, kanë mundësi se për fushata pëjzojnë autobusat me i bajt militantat. Në në këta fëmi, që nuk e din historinë e Kosovës, me i qunë në për vendet shajta, ku e në ratë dëshmorë tonë, ku ka pas histori, ku ka pas luft, që fëmija me ditë. Vesh me ditë mësë me harru, sepse nuk guxojmë asnjëherë me i kasoj teorisë që ai që harron historinë, rrezik është më përsëri.